Si jeni, unë jam Ran Spa, jam 14 vjeç, edhe këtu vi për këngë, vi nga Tirana. Suksese. Shumë i bukur, vazhdo. All the leaves are brown and the sky is gray. I've been for a walk on a winter's day. I'd be safe and warm if I was in LA. California dreaming on such a winter's day. Stopped into a church. Më pëlqen, është origjinal. Bariton, ha? Bariton. Well, I got down on my knees and I pretended to pray. You know the preacher like the cold. He knows I'm gonna stay. Super version, shumë bukur. California dreaming on such a winter's day. 14 Më vjeç. pëlqen, më pëlqen. Isha i Kalini, shumë mirë edhe mua. California dream, California dream, California dream, California dream, California dream, California dream. All the lips are brown and the sky is gray. I've been for a walk on a winter's day. If I didn't tell her I could live today. California dreaming on such a winter's day. California dreaming on such a winter's day. Bravo! Rona, nuk e di me kë ke punuar dhe nuk e di pse je 14 vjeç, sepse ti je një zotrus i jashtëzakonshëm i skenës, i publikut, i emocioneve, i interpretove për mua, nuk e di çfarë do të thënë king. Ha? Një king sot në Albania's Got Talent. Shumë faleminderit. Dhe ky e ti je. Ke një dhuratë të madhe që të ka dhonë Zoti, zërin bariton, më duke se është shumë i rrallë te qunat, te burrat, e tjera, dhe e ke kuruar me shumë dashni, si që mujta me pa nga interpretimi. Ishte interpretim fantastik. Faleminderit. Nga unë gjithsesi një po. Faleminderit. Ke një mënyrë të kënduarit të mërësisht origjinale. Je shumë origjinal, si hedh frazat. Shumë emotive. Mua ma bëre mishin kokër, ma emocionove frazë mbas fraze deri në fund. Dhe unë do të thoja përveç pos, që sa po të dalësh nga kjo sken tani, të shkosh në një studio urgjentisht dhe të na regjistrosh një këngë të re për gjithë ne shqiptarët, që ta dëgjojmë në radio se je fantastik. Bravo. Faleminderit. Që të këndosh bukur, duhet që t'jesh edhe të kesh akumuluar shumë kulturë muzikore. Për 14 vjeç që je, dukesh sikur kam përballë një fonotek të madhe të një muzike të kultivuar shumë mirë. Kjo pastaj pasqyrohet dhe me atë që bëre dhe me variantin që ti solle, që ishte totalisht ndryshe, mënyra, lulet, se si ti e zotroi mikrofonin, prezencën tënde në sken, një po e madhe dhe nga unë. Faleminderit. Bravo! Si shkojnë? Shumë mirë. Shumë mirë. Po. Si që prisnim? Normal, kam besim vetvete. Ajo është një ndër gjërat më të mira. Shumë bukur. Çfarë do themi më shumë se kaq? Asgjë. Asgjë, ik.